Maqedonia e Veriut dhe tër Ballkani Perëndimor duhet ta shfrytëzojë momentin pozitiv për të ecur përpara në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo është porosia e ambasadorit të Bashkimit Evropian në Shkup, David Gir. Kuptoj që liderët e qeverive, liderët e 27 vendeve antare të Bashkimit Evropian në fakt pas zgjedhjeve evropiane, treguan angazhim se vizioni i tyre strategjik në 5 vitet e ardhshme do të jetë edhe procesi zgjerimit. Kështu që mund të them se procesi zgjerimit mbetet prioritet kryesor gjithashtu edhe për strukturën e ardhshme të institucioneve evropiane. Kështu që nuk shoh këtu kurfar ndryshimi. Çështja e vetme që mund ta shtoj është se në këtë moment me të vërtetë ekziston momenti i madh dhe mundësi e madhe që të mundet Maqedonia Veriut ta shfrytëzojë në kontekst të zgjerimit të Bashkimit Evropian, tha David Gir, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup. Ndryshe, qytetarët e 27 vendeve antare të Bashkimit Evropian prej 6 deri 9 qershor votuan për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në Parlamentin Evropian për një mandat 5 vjeçar, ndonse në këto zgjedhje është vërejtur rritje ndjeshme e partive të së gjathtës ekstreme, partitë tradicionale të qendrës së gjathtë dhe majtë, Partia Popullore Europiane dhe Social-Demokratët janë rënditur në vendin e parë dhe të dytë.